Unë jam Flamur Shola, kem ditën e ajte, 14 tetor 2021, jem të detyra numër 3. E kem kësa radhe një pelg. Dhe dojmë me, do thëtë kë pelg është shtjerë. Dhe përdojmë me mush këtë përsëri me ujë. Dhe aty ofër e kem dikon një pru dhe për me mush këtë pelg në të desh me thonë tajh e thash telg po thirët quhet pelg për me mush këtë në të të përdorim këtë një cev dhe vendosim këtë cevën pak manal dhe të të në anës e kem këtu një kodrë dhe këtu prune lëvizën këtë drejtim. Dhe nëse kjo pelgo është këtu dikon, ma që të mushëm këtë pjesë këtu me ujë, mi afton nëse ceva vendoset këtu pak më naltë. Dhe kjo shkon të një dhe mushët vetë. Dhe një cep me një cep lëvizin 20 litra për minut. Nëse i përdorim 15 ceva do me thonë që në pas me ceva herë 20 litra për minut i bjen pas me të herë 20 është borazi me 10 plus 5 herë 20 dhe kjo është 200 plus 100 që i bjen 300 litra për një minut. Në një vend tjetër të njëjtin pelg dhe një pelg me njëti masi e kemi mush për 35 minuta që i bjen 35 minuta ne kemi këto 300 litra për një minut dhe zavendësojmë këto minutin me 300 litra dhe i bjen me kalkulu 35 rre 300 litra 35 herë 300, 30 plus 5 herë 300 litra, dhe këto janë 3 herë 300, janë 900 herë 10, 9000 litra, plus 5 herë 300, janë 1500 litra. Dhe më thonë, kemë të 10500 litra, këtë pelgo në zanë 10500 litra. A, pelgo është se lëqa i vogël. Po, dalën pak. Dhe të mi e 500 litra. Tira fjallë këtu në zanë, në këtë pelgë në zanë, dhe të mi e 500 litra. Tani, shtrohet pyetja se nëse përdorim më shumë ceva në mënyrë që lëvizim këtu atë shumë ceva sa që me në lëviz dhe të thëtë këtu ujt për me në lëviz 500 litra ujt për një minut po e rritën kapacitetin këtu kemë paritet dhe të thëtë 500 litra është barës një minut. Tani për sa minuta e mushim këtë pelgun apo një tjetër në ashtu të një tjetër pelgë dhe aje ka dhe thët dhe aty në zanë 10500 litra. Në atë rast në kem 10500 litra në këtu në altje pjestoj me 500 të dyja onë dhe kem një minut pjestu për 500
Dhe shkruajmë dhe zaventsojmë të litrën. Shkruajmë 10.500 herë 1 minutë pjesëtu për 500. 10.500 pjesëtu për 500 sa janë? Janë 10.000 plus 500 pjesëtu për 500 minuta, dërsa këto janë 2.500 plus 500 pjesëtu për 500. Dhe kjo i bën 2.10, dhe më thënë 2.000. Dyre 5.000 pjesëtu për 500 plus 500 pjesëtu për 500. Dhe kjo është 2.10 plus 1. 1 minut i bjen 21 minuta, 20 plus 1 minuta. Më thoni kemi të 21 minuta. Tjera fjallë përgjigja është kë pelgu mushet tani për 21 minuta me ujë. Mirë.